si do të bleni votat. E kështu ai i zjedh. Shini, në Maqedoni, a dini pse humbi krahu i BDI-s i Zajazit? Se atje nuk humbi BDI-ja, po atje BDI-ja u nda në dy krah. Në krahun e Çairit, që e ndroi emrin, se gjithë filluan të kenë turp nga emri i BDI-s, e ndroi emrin edhe krahu i Zajazit, të quajt Aki. Edhe a dini pse i humbi? Edhe pse i humbi? Pse kryetari i BDI-s së Zajazit filloi të mendoj se ai është bazali i pazaventësueshëm. Xhudi Ali Ahmeti. Po. Por ju ishte e prishme si rezultat? Po themi kjo që ka ndodhur? Humbja e BDI-s së Zajazit, po themi. Po shini, kryeministri i Maqedonisë publikisht u lëvdue se ai do t'i çojmë pension. Pastaj unë kam informata që atje janë bërë gati ta nisin pjesën e dytë të konfliktit të 2001-shës dhe t'i eliminojnë gjithë njerëzit që e drejtuan 2001-shën. Edhe fizikisht? Jo, kështu, politikisht. Edhe këtë e ka të arrirën më të madhe kryeministri i sotshëm i Maqedonisë, edhe këtë e ka argumentin më të madh të Maqedonasit, edhe me këtë argument ai ka garantuar edhe zgjedhjet e ardhshme që do t'i fitoj, sepse ai e çoi simbolikisht, e çoi në pension UÇK-n. E çoi në pension? E çoi në pension UÇK-n. Kështu tingëllon te Maqedonës. Kur faza e dytë, se kjo ishte e rëndësishme, ka një plan, thuni ju, keni ndëgjuar që ka një plan për eliminimin e pjesës mbetur të marrëveshjes së Ohrit. Edhe ata mande shkojnë edhe flitet për zgjedhje të parakohshme, ku do të shpallën, do të jepet mbase goditja e fundit me një plan të mirë orkestruar, apo si është plani? Është edhe më e thellë se kaq. Ka qartë që Maqedonase që janë antisiptar. Shini, Maqedonia vuan nga një sëmundje që e kam përsëritur edhe këtu disa herë, nga mendësia serbe politike. Maqedonia, sado që gjithë shqiptarët që vinë qeveri e kundërshtojnë këtë, Maqedonia veprohet politikisht sipas mendësisë maqedonase. Edhe e kontrollojnë qarqet biznesit politikës serbe. Absolutisht po. Edhe aty bëjnë pjesë edhe shqiptarët. Kanë bërë pjesë edhe në kohën e paravlenit, sepse BDI-ja e përkrahte e Ballkanin e hapur. BDI-ja me thoshte që kjo është gjëja më e mirë që mund të na ndodhë neve. Një nga akuzat e fundit ishte futja e Altabankës në Maqedoni, ku kishte flitur Vleni ose krerët e Vlenit akuzojnë Ali Ahmetin për një aferë korruptive familjarëve të tij. Kush i pyet shqiptarët? Kur shqiptarët ideal më të madh, kombëtar, edhe shqiptarisë e kanë tulen në ndonjë koltuk ministror. Edhe